Më shumë se 50.000 njerëz, vdiqën dhe miliona të tjerë u zhvendosën kur dy tërmete me magnitud 7.8 dhe 7.5 goditën rajonin jugor të Turqisë dhe Sirisë Veriore më 6 shkurt të vitit të kaluar. Kombet e Bashkuara e vlerësojnë koston e rindërtimit për rajonin në më shumë se 100 miliard dollar. Qyteti i Antakjas, kryeqyteti i provincës Hatay, ishte një nga më të goditurit në Turqi me pothuajse 80% të ndërtesave që thuhet se janë dëmtuar plotësisht. Ishte një shkatrim për të imagjinatës, sipas Nicolas Caranaro, i Foster and Partners, firma arkitekturore që muajin e kaluar publikoi masterplanin e saj, jo vetëm për të rindërtuar dhe rigjallëruar qytetin, por për ta bërë atë një vend të sigurt ndaj tërmeteve, përmbytjeve dhe fatkeqësive të tjera natyrore. Qyteti është i ngritur pranë malit Habib Nejar në luginën e lumit Asi dhe afërsia e tij me lumin do të thotë se ndikimi shkatrues i tërmeteve përketsohet nga një fenomen i quajtur lëngëzimi i tokës që e bën tokën të humbas ngurtësinë e saj. Arkitektura dhe dizajni i rrugëve të këtij qyteti të rindërtuar do të veprojnë si linja e parë mbrojtjes kundër ndikimit të tërmetit, duke përfshirë ndërtesa kompakte që mund të përballen më mirë me aktivitetin sismik, sesa strukturat e mëdha të gjata. Superbloqet e lagjeve të frymzuara nga ato në Barcelonë do të lënë hapësirë për shërbimet e urgjencës, ashtu si dhe për evakuimin e banorëve. Hapësirat e gjelbra mund të luajë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen kundër përmbytjeve.